Fifi i shpëtoi burgut, edhe këtë sapo e tregoi publikisht. Këngëtarja e njohur shqiptare, Fifi, i ka shpëtuar burgut pak kohë më parë dhe këtë sapo e ka treguar publikisht. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përmes opsionit pyetje-përgjigje në Instagram, dikush e pyeti nëse kjo është e vërtet dhe ajo u përgjigj po. Fifi nuk e tregoi arsyen, por ngjarja ka ndodhur në aeroport dhe ajo thot se nuk e di as vet se si ka shpëtuar. Thank you.